Por të nisur bisedën me ju, do doja të dija si e shikoni ju këto raporte në këndvështrimi rajonal për luftën hibridet të cilës i referojnë ju në mënyrë të përhershme. Kjo që pëndodhë në bot realisht është para përgaditja ose një fazë, ndoshta jo thjesht para përgaditje, po është një fazë më avancuar drejt rendit të ri botëror, të cilin projekt, ata të cilët e kanë projektuar duhet të mbyllët parafërsisht brenda kësaj dekade. Në vektorët kryesor të gjeopolitikës shohim kërkesën e disa fuqive të mëdha për të ngritur krye apo për të bërë polet të rëndësishme në politikë, në ekonomi dhe në ushtrim, në forcat ushtarake në kontinent. Në njërën anë i kemi shtetet e bashkuara të Amerikës, e cila tradicionalisht në shekullin paraprak ka qenë thuajse fuqia kryesore ose poli kryesor politik dhe ushtarak. Tani kemi edhe tendencën kineze për të dalë në skenë si poli rëndësishëm, po ashtu edhe projeksionet të cilat i ka bërë Rusia që edhe ajo ta ketë rolin e saj në një botë multipolare.